Parat janë rënjosur thellë në mënyrën se si kemi evoluar. Ato vijojnë të japin efekte të fuqishme tek sjellja e gjithë secilit. Por sipas një studimi, njerëzit të cilët e vlerësojnë kohën më shumë se parat janë më të lumtur dhe produktiv në jetë. Koha lidhet me lumturinë. Shkencëtarët bën disa studime të ndryshme, si online dhe ballë për ballë. Nga studimi doli që njerëzit që vlerësonin më shumë kohën ishin kryesisht njerëz në moshë, gjë që tregon se ndoshta me kalimin e kohës ne marrim më shumë kënaqësi nga vlerësimi i kohës sesa nga parat. Prindër, gjë që të bën të mendosh se fëmijët mund të ndryshojnë vlerat tona rreth çështjes së kohës dhe parave. E njëjta gjë ndodhi edhe në Elbasan, ku qytetarët e intervistuar nga televizioni Skampa u shprehen se pavarësisht se të gjithë rrintin pas parave, duhet të ndalemi dhe të vlerësojmë kohën. Primar në jetën e njeriu është koha, më vajz. Parat shkon e vin, realisht në shoqërinë tonë, e cila është shumë më lepsur me paragjykime dhe që kryesisht në mentalitetin e shumë njerëzve, sigurimi i paras prej tyre konsiderohet që gjëja si gjëja më e mirë dhe më e rrje. Kjo është e keqja shoqërisë tonë. Sepse duke pasur kohën, në kohës gjatin, njeriu dhe reagon, por edhe bën diçka të mirë dhe të bukur, si për familje dhe për shoqërinë. Rënë pas paras, çfarë bën? E kufizon këtë hapësirë shpirtërore të njeriu, e kufizon. Dhe e veçon vetëm tek paraja, po paraja, kur arrihet në mënyrë jo të natyrshme, përbën brenda vetës e saj disa përzgjedhje që janë në kontradikt me vetë mënyrën për ta realizuar këtë para. Pra futesh në disa hulli negative të cilat të qojnë pasaj në përfundime negative. Kohën, koha është më e vyer. Parat mund t'i bësh, kurse kohën nuk e gjenë. Më shumë rindi mas paras. Sepse të gjithë duham që t'i plëtsem vetës shumë dëshira, por mos arrojmë se koha është e vyrë, vetëm kur jemi vështirë si po. Mendojmë asë sa kona ka kaluar, themi. Unë për vete vlerësoj kohën. Koha ndryshon çdo gjë. Koha të bën me para, koha të heqë parat, ndodhë çdo gjë me kalimin e kohës. Një fjale vjetër thotë që koha ujdis çdo gjë. Me kalimin e kohës, ndodhin surpriza, ndodhin çfarë mund të ndodhë. Me koha apo parat, kë vlerësoj më shumë ne? Parat, duhur me edhe koha duhet, po pas pa dhe para, ke vze kur dush. Normal e koha, se po pa të kohën do bërë zë punën. Duhet të theksohet se për disa njërës, dhënja për parësi parave me kalimin e kohës është një nevoj, jo një zjedhje. Ndryshe ata nuk do të mund të siguronin as nevojat bazike, dhe nëse do të parapëlqenin të vlerësonin më tepër kohën, nëse do të kishin një zjedhje. Pasuria është aftësia për ta jetuar jetën plotësisht, shkruan Henry David Thoreau, por koha është pasuri më vete, theksojnë të tjerë specialistë. Studime tregojnë se mentaliteti juaj rreth kohës dhe parave lidhet ngushtësisht me lumturinë tuaj dhe nivelin e produktivitetit në jetë. Nuk ka shumë rëndësi se çfarë zotëron më shumë një person, në vend të kësaj ka më shumë rëndësi mentaliteti i një personi rreth kohës dhe parave.